Shikues dashur, u kthyem prapë në studio për ta vazhduar rrjedhën e emisionit me lidhjen e parë direkte, siç e paralajmërova edhe krejt në fillim të emisionit. Përndjer të 80 vjetorit të lindjes së bokserit të njohur, Muharrem Mehmeti, komuna e Ferizajit në bashkëpunim me Federatën e Boksit, do të mbajë një aktivitet sportiv apo mund të kemi edhe një turnir boksi, përndjer të kësaj ngjarje. Do na flas neve gazetari dhe i cili është në fakt edhe pjesë e këshillit organizativ të kësaj ngjarje, Ibrahim Gjemojli. Përshëndetje, po më dëgjon? Përshëndetje. Mirëmëngjesi, si jeni zotri Ibrahim? Mirëmëngjesi, mirë, faleminderit. Mirë. Përshëndetje dhe ju uroj punë të mbarë, suksese dhe njëkohësisht ju falenderoj për mundësinë që na jepni që komunikojmë me publikun që kryesisht është nga diaspora. Patjetër. Për momentin ndodheni në Ferizaj apo jo? Po, për momentin jemi në Ferizaj, e si që cek edhe jo, jemi ardhë për një aktivitet shumë të rëndësishëm. Bëhet fjalë për një organizim sportiv, faktikisht do t'i kalej edhe për masat e aktivitetit për sportiv, për arsye se do t'jetë një lloj spektakli, se veç boksit do ketë edhe gjëra tjera që ndoshta nuk u mirë t'i zbulojmë tash për teleshikuesit. E kemi me 3 qershor, duke filluar nga ora 17 në palestrën e sportit Bill Clinton në Ferizaj. Pra mbahet ditën e nesërme. Po, ta si që cekë ti, bëhet fjalë për boksirin e parë Ferizajas, Muharrem Mehmeti, dhe përveç që është boksera, është edhe një humanist i shquar, një bamirës i jashtëzakonshëm, është një personalitet i respektuar këtu e në diasporë, që ai faktikisht jeton në Zvicër. E kemi pa të arsyeshëm që bëjmë diçka për ndërë që figurat e tilla emblematike mos t'i mbuloj pluri i arresës, po të afirmohen. Dhe se faktikisht vetë ai ka qenë një frymëzim për shumë sportistë të Ferizajas, se më gjerë që kanë pas rastin dhe figurat e tilla që frymëzojnë të tjerët dhe lanë gjurmë në histori, këto nuk do t'i harrojmë, për kontrazit do t'i afirmojmë dhe shembullin e tyre ta shpërndajmë sa është e mundur që t'jetë frymëzim edhe për gjeneratat e ardhshme. Po, mirë shumë. Më trego pak çfarë për masa do të ketë ky aktivitet zotri Gjemojli edhe kush janë të ftuarit? Po, faktikisht është një aktivitet me për masa të gjëra. Kemi ftuar personalitete të shquara të sportit dhe kampion botëror, si që është boksieri Erzen Rostemi, karatisti Enver Ibrizi, kemi ftuar po ashtu bokserët e shuar Mehmet Bukojevcin, me Aziz Aliun, e shumë figurat të tjera përveç sportit edhe të kulturës dhe të këtyre strukturave politike që i kemi në Ferizaja ma gjerë. Dhe është me rëndësi të cekin kërë përmena me Mehmet Bukojevcin, se faktikisht në vitin 1964 këmë bukësiri Muharrem Mehmeti dhe Mehmet Bukojevci janë përballë në një ndeshje, në një turnir në Vojvodin, dhe është shumë interesant që tashtë t'i angazhojnë përsëri për kurreshtin e teleshikuesve në një meq, edhe pse janë të dëtë moshë shtyrë, po dëtë jetë një show. Pra, për gjitha ta cilët e kanë bërë me mend, dhe t'jenë pjestarë të këti aktivitetit, marrin pjesë, do të shojnë edhe diçka të tila, apo jo? Po, do shojnë diçka të tila dhe vlenë të përmendën të dhe të falenderojnë shumë edhe këntarën e shquar të mirë njohër Ismet Begjeti, i cili ju ka bashkë ka gjithë për organizimit tonë dhe pa kur farë kompenzimi dhe vje dhe madhështoj këtë aktivitetë. Po, paka shumë sa pritet të jetë numrit i publikut cili do të marrë pjesë në këtë aktivitet, përveç të ftuarve të cilët i keni organizuar? Mirë që i përmende, se faktikisht është hyrja falas. Ne kemi në dispozicion 1000 ulse
Po, jemi në palatin e sporteve që zënë edhe më tepër, atëherë do të zgjerojmë kapacitetin nëse mbushën këto një mjulësi, Po. por janë të mirë se ardhë gjithë, se hyrja është falas, edhe si që thash, do të jetë një spektakl dhe nuk do të humbisim rastin askush që është i lirë dhe ka dëshirë të jetë pjesë e këtij aktiviteti. Po, si e priti vetë zotri Muara Mehmeti këtë aktivitet cilin e organizuat ju, familja, zbashku me komunën dhe Federatën e Bukësit? Faktikisht ne e kemi pas dje një konferencë për media këtu lokale dhe ishte prezent edhe protagonisti, Marre Mehmeti, dhe faktikisht unë ndjej shumë mirë, shumë i gëzuar, shumë i respektuar, se ai vetë ka pasur në plan që të bëjë një aktivitet të tillë, të jep një dhuratë gjithë shpërndarësve për Izajas, por një aktivitet i tillë jo vetëm që kërkon mund sakrifice, shpenzime tjera financiare, është shumë shtirë të realizohet dhe faktikisht nuk ka mund të realizohet dhe tash, po tash kjo ëndër për realizohet nga këta që i përmendet i pak më parë, nga komuna e Ferizajt, që do t'a falenderojmë përzemërsisht kryetarin Agim Aliu, që ne ka dhënë dispozicion gjithë logistikën dhe stafin e tij që mirët me kulturë, rini dhe sport, dhe gjithë përkrahjen e nevojshme, përveç tjera, që mbi gjitha, ajo që ishte shumë e rëndësishme, edhe morale, dhe po ashtu kemi hasë një mirë kuptim edhe me Federatën e Boksit, se kanë konsideruar që vërtet është një vlerë, edhe kjo aktivitet ka përku me 150 vjetorin në themelimit të Ferizajt, ku gjatë një vit organizohen një vakë aktivitetës dhe në këtë kuadrë është futë edhe kjo organizim. Po, mirë. Po flisni të pak edhe për kryetarin e komunës, a do të marr pjesë ai në këtë aktivitet i cili mund të themi që është kaq i rëndësishëm sa i përket komunës së tij? Faktikisht, kjo aktivitet mbahet në përkujdesin e kryetarit komunës. Dhe jo vetëm kryetari, po dhe tjetë i gjithë stafi Një komunës. i komunës aty, dhe më falë, po nuk mund të zbuloj se do ketë Edhe dhe diçka pasira nga tjetër. kryetari komunës për vlerësimin e kësaj figure të shquar. Mirë shumë. Po, nga komunat e tjera, ka dikush të ftuar cilat janë media të cilat do të marrin pjesë në këtë aktivitet të Zotri Gjemajli? Faktikisht këtë aktivitet sportiv në Palatin e Sporteve Bill Clinton do ta moderoj gazetari i shquar sportiv Artan Muhaxhiri, i cili po ashtu punon në RTK dhe kemi shpresa që do të mbulohet kjo edhe nga televizioni publik që bëhet me kontributin e taksa paguesve që në sa kom një uri komuna e Ferizajt është komuna e dytë me kontributin në tatim prandaj RTK-ja si televizion publik mos them ne ka borx po e ka obligim që Ta transmetoj mbuloj këtë edhe këtë qoftë. aktivitet po jemi të kënaqur që Artan Mahaxhiri do ta moderoj këtë dhe do del vërtet një spektakël. Mirë shumë. Atëherë, zotri Ibrahim, nëse nuk keni mështullë diçka tjetër për rreth kësaj ngjarje, unë besoj se do takohemi dhe do dëgjohemi prapë edhe pas mbajtjes së këtij aktiviteti, që t'ju pyesim pak se si kaluat edhe çka ndodhi këtu surprizat, ti dimë edhe ne, cilat do të zhvillohen ditën e nesërme. E për sot unë, nëse nuk keni mështullë diçka tjetër, edhe një herë ju them faleminderit shumë. Faleminderit, jo, vështeshta të bëj një apel Po. për gjithë të interesuarit që të vinë dhe njëkohësisht do të njoftoj se për musafirët dhe miqtë e ftuar është një datë familjare që bëhet përderë të këti evenimenti. Ne ju falenderojmë juve që po na jepni hapësirë që komunikojmë dhe
Bëjmë apel edhe në rastet e tila që mbulohet kë aktivitet i rëndësishëm, sigurisht me televizikuese janë ata shikuese dhe pjesëmarrës që i japin mallështinë organizimit. Po, patjetër. Faleminderit shumë edhe një herë, zotë Gjemajle. Faleminderit juve, gjithë të mirat. Kaloni mirë. Atë shikues të dashur, ishte kjo lidhja direkte me zotrin Ibrahim Gjemajli, gazetarin në Danimark, na tregoi pak për ngjarjen e fundit, e cila do të mbahet ditën e nesërme në qytetin e Ferizajit. Unë tani do të vazhdojmë në fakt rrjedhën e emisionit me pak muzikë për të kthyer më një herë në studio me lidhjen tjetër direkte.